Forcat e policisë së Vaudejës kanë zhvilluar operacionin e koduar Mnela për kontrollin ndaj lëndëve narkotike. Gjatë këtij operacioni ata identifikuan dhe azgjysuan në fshatin Mnele Vogël 583 fidan të dyshuar për bim narkotike cannabis sativa. Policia ka arritur të identifikojë personin që dyshohet se i përkisnin këto fidan dhe e ka shpallur në kërkim, ndërkohë që ka arrestuar kryetarin e fshatit. Për këtë rast, drejtoria policisë së qarkut të Shkodrës publikoi komunikatën si në vijim. Shërbimet e komisariatit të policisë Policisë Vaudejës në vijim të kontrolleve të ushtruara nga toka dhe nga ajri me dron të policisë bazuar dhe në inteligjencën policore në kuadër të operacionit policor të koduar Mnela kanë konstatuar në fshatin Mnele Vogël 583 fidan të dyshuar narkotik cannabis sativa, të cilët u azgjysuan me anë të djegjes, ndërsa një pjesë e vogël e tyre u sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Nga veprimet e shpejta hetimore, specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Vaudejës bën të mundur identifikimin dhe shpallën në kërkim të autorit të dyshuar të këtij rasti kultivimi, konkretisht të shtetasit NG, banues në Lezhë. Vijon puna për kapjen e tij. Gjithashtu, për këtë rast u referuan materialet në prokurori, ku filloi procedimi në gjendje të lirë për veprën penale, shpërdorimi i detyrës për shtetasin PG, kryeplak i fshatit Mnele Vogël Vaudejës. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridikës të përgjithshëm në Shkodër për veprime të mëtejshme, bëhet e ditur nga detyria policisë së qarkut të Shkodrës.